Kryetari grupit parlamentar të partisë më të madhe opozitare tha se sesioni pranverori i kuvendit është përmbyllur me rreth 30 pika të papërfunduara. Sipas Abelar Tahirit të PDK-s, kjo tregon për efikasitetin e punës së kuvendit. Pra, mund them që punë efektive gjatë këtyre 7 muajve kanë qenë realisht dikun 3 muaj gjysmë fatkesisht si rezultat i dështimeve të një pasnjëshme të seancave të kuvendit të Kosovës. Megjithatë, Tahiri theksoi se ky sesion ka qenë periudhë fitoreve të betejave kushtetuese të PDK-s në mbrojtje të interesit publik dhe vlerave të shtetit demokratik. Byrone për konfiskim të pasurisë, një iniciativë që binte në desh me rendin të kushtetues dhe që gjykata kushtetuese e Kosovës i dha të drejtë pra pretendimeve tona si grup parlamentar dhe në anën tjetër ishte edhe ligji për këshillin e pavarur Pictures. Ndërka qeverinë udhëhequr nga Albin Kurti, Alianca për Ardhmërinë e Kosovës se konsideron jo transparente, teksa për punën e kuvendit, Besnik Tahiri nga ky subjekt tha se shumica parlamentare e ka tradhtuar besimin e qytetarve. Kjo shumicë parlamentare e ka një besim historik, qytetarëve të Kosovës. Mirë, po po ashtu, historinë e qeverisjes është dështimi më i madh historik, e cila nuk arriti një projekt vetëm të realizoj në të mirën qytetarëve të Kosovës. Shefi grupit parlamentar të AK-s tha se gjatë këtij sesioni pushteti e ka penguar edhe punën e komisione hetimore. Është munduar që të saboton duke i shtyë bojkotu takime dhe së fundi kem pa në rastin e komisionit që udhëhec profesor doktor Shefi Ndreshaj, Tentin Kuqi, për të marrë udhëheqjen e këtij komisioni duke mos qenë mandat i komisionit për shkak se udhëheqjen e komisionit kryetarit apo kryetarin, nën kryetarin apo nën kryetarin, mund ta zgjidh vetëm seanca parlamentare. Ndryshe në bazë të punës së deritashme, monitoruesit e kuvendit shprehen skeptik nëse do të përmbushet agjenda legjislative deri në fund të këtij mandati, që i kanë mbetur edhe disa muaj.